marrim dhënat e duhura nga shteti. Në prezantimin e regjistrit kombëtar të gjendjes civile dhe atij të adresave, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri tha se digitalizimi i tyre do të shkëpus një herë mirë Shqipërinë e letrave nga ajo reale. Sipas Tahirit, krahas shumë problemeve që do të zgjidhte, digitalizimi ndihmon dhe në sistemin zgjedhor, ku mungesa e adresave të sakta të qytetarëve ka qenë një shtek për manipulimin e zgjedhjeve. Kjo do ishte mënyra më e mirë për të çmangur gjitha problemet që kemi sot dhe për të bërë një Shqiprinë në realitet me Shqiprinë e letrave. Ndër të tjera, ka të bëjë me sistemin zgjedhor. Shtetasit që janë në listën zgjedhore, po nuk dihet ku banojnë. Për 1 milion arsye. Kjo nuk dihet. Kjo cënon parimet e sistemin zgjedhor. Me shtetasit që ekzistojnë vetëm në listë, po nuk ekzistojnë në territor. Tahiri tha se shkrirja në një regjistër unik të adresave dhe gjendjes civile do t'i jap fund kaosit 25 vjeçar të pyetjeve sa jemi dhe ku jemi. Ministri deklaroi se shumë zona në Shqipëri janë të pandriçuara nga dhia institucionale, pasi ka munguar procesi për pasurimin e të dhënave.